Doktor, të lutem. Qetësohu, unë jam atë çoku me çizme, unë qesh me vdekje. Sheh, edhe gjithsesi, unë jam mace, kam nëntë jetë. Dhe sa herë ke vdekur, më thuaj? Nuk e di, nuk i kam numëruar. Nuk jam shumë i dhënë pas matematikës, më kupton? Gato? Merre shtruar, doktor. Pa të shohim. Te vrapimi i demave në Pamplona. Ç'kemi, signorita? Të pëlqen në supa e ftohtë? Se duket nuk ishte nata juaj. E, djema, ja ku po i them, një mace bie gjithmonë në këmbë. Jo, maçoku me çizme nuk ka nevojë për ndihmë. Shikoni! Nuk është nevoja të përdorni portin. Kjo do të revolucionarizojë udhëtimin. Shikoni! Ah, më falni, ka gjë molusje brenda? Po, zotëri. Maço, më duket se ke graduar shumë furrën. Jam mjeshtër i pjekjes. Shiko! Dhe më pas ishte gjigandi sot. Pra, sa janë rreth 4? Janë 8, Maçok. Të ka mbetur vetëm jeta e fundit. Receta ime. Nuk kam aventura për ty. Duhet të dalësh në pension. Unë? Në pension? Mos je gjë humorist i fshatit ti? Maçok, ke ndonjë vend të sigurt ku mund të shkosh? Ndonjë person i veçantë ku mund të mbështetesh në këtë moment? Unë jam maçoku me çizme, të gjithë më duan. Dikush në veçanti? Dua të them si mund ta zgjidh. Kupton? Kjo është adresa e Mama Luna. Është gjithnjë në kërkim për një mace të re në prehër. Do të jesh i sigurt. Mace prehri? Nuk jam mace prehri, doktor. Unë jam maçoku me çizme. Jo më. Urdhrat e berberit. Do me thënë, urdhrat e doktorit. Dhe mbaje mend, maçok. Vdekja na vjen të gjithëve. Karavele? Duhet të punosh me sjelljen e doktorit. Ah, unë jam maçoku me çizme, nuk jam macja e prehrit të askujt. Doktori ishte tip i lodhur dhe i çmendur. Më mirë të merret vetëm me prerjen e flokëve. E ke e fundit, maçoku me çizme. Edhe një gotë qumësht më të rëndën që ke bërë ndonjëherë. Oh, gjëra të rënda i mbaj pas. Në pension. Je shumë i pashëm si pensionist. Pa shiko, pa shiko. Na qenka maçoku me çizme, dora vetë. I gjallë, po më bën merak. Kapelja e famshme, pupla dhe patjetër, sigurisht, çizmet. Komplimentet e mia për këpëcarin që i ka bërë. Faleminderit. Edhe mua më bëhet qejfi që të takoj. Ej, nuk e bëj kurrë këtë, por a mund ta kem autografin tënd? Kam një kohë të gjatë që të kërkoj. Nënshkruaj këtu. Maçoku me çizme i qesh vdekjes në fytyrë, vrasës me pagesë. Kështu kam dëgjuar. Do kuptosh që shpërblimi yt nuk do të vijë lehtë. Ja ku po ta them. Të gjithë mendojnë se do të jenë ata që do më mundin. Por askush nuk e ka dalë deri më sot. Ah, në rregull, le të mbarojmë këtë punë. Guxo të më kesh frikë. Mirë, boll u tallëm. E ngadalë, e ngadalë, e trisht. Nuk je si sot legjenda, Maçok. Sa më pëlqen aroma e frikës! Shpirti i vogël çfarë pate? Të kaloi jeta përpara syve? Ngrije. Ngrije atë shpatë. Vrapo, vrapo, maçoku vogël. ¿Por qué te vas si tejimos tantos recuerdos?